Ka 10 vjet që disa banor të lagjës, si që quajnë ata të Goleshit në Malishev, kanë bërë kërkes në komun për të arregulluar rrugën. Ata thonë se nga shumë takime me zyrtar komunal, çdo herë janë kthyer me premtime, por deri tani nuk është ndërmarr asgjë. Po fshirë për neve se na për shumë kërën e leona fusht, atje për një smuni, dishka smunat me jemi argjendës, kërkër vishme orën e farë balone me një këtëse në ishe smun. Ndërsa Shaban Gashi thot se vazhdimisht ka bërë kërkesa në komun. Na kanë prun pak zhavër, mas shumë kërkesa, ove mirë, po edhe kjo nuk po mjaftën. Si ka rashi shumë, është prap, është bërë e pa kalushme, të po është si të bjenë shi shumë, anena e bartë ujë. Drejtori i urbanizmit në komunën e Malishevës, Avdi Morina, tha se komuna nuk ka buxhet të mjaftueshëm për rregullimet e këtyre rrugëve. Ne jemi ndjeni që disa rrugë në atë zonë që jetë në Malishevë, se zona Goleshit, ka nevojë për të drejtuar disa rrugë, mirë po mundësit tona buxhetore të mëdha kanë qenë të limituara dhe nuk kemi pasur mundësi. Me gjitha të, vitin e ardhshëm pritet të përfundoj projekti 2-vjeçar i rrugës Ibrahim Azreku, që i kushtoi kësaj komune 12.600.000 euro.